Kurdoni u! E mbaroni shpejt e shpejt për 10 sekonda. Nuk e ka debe don't, debe don't. E ka baby don't lie now. Baby mos më rej të ashtë, do më thonë? Po, më rej më vonë. Më vonë, për dhe jo të ashtë, do më thonë. Mi i deruar, javën e kaluar, duke ma shkas nga një lajmërim në Facebook, që shtëpia e foshnjës, kërkonte, ushqime, veshje. Foshnja të ka hedhë Facebook, apo e ka hedhë dikush tjetër? Drejtuesit e institucionit, stafi asaj akademik. Kërkuan ndim. Kërkonin ndim. Me gjithë se ishte një institucion që është në parësi të shtetit qiptar, pra ishte aji shtetit që duhet i garantote furnizime të pa mbarushme këti institucionit. E theshu bukur që duhet ndim. Duhet, bukur. Ne e transmituam ato edhe kuptohet nuk ishe, më thënë, nuk ishe gjëllimi dhe absolutisht nuk isha turp të thoja a ditë dhe sot që shkaktar për këtë ishin drejtoresha që i paska shitur, ose ekonomiste që i paska shitur, ose një punëtor tjere që i ka vjedhë. Jo, nuk e thashe, dhe s'kam si të them. Arsye ishe që shteti nuk e kishe funizuar me ushime, me panolina, me mualebi, me antibiotik, me veshë e gjerë tjera. Bëm një apel shtetit dhe atyre që duan të kontribojnë. Në fakt që ndodhi, e nesëm ja ishte e të meshme në këte institucion. Erdhën foshje të uankuan. Jo, të më dhënë, u desh që punojësit e institucionit ta përgënjështronin lajme që këtu nuk ka mungesa. Se të pika shqiptare, këpër nga bërë. Në përsëri socializmi, i kemi gjitha. Gjithka e kemi të në regull, këpër. Pati në fakt një konflikt verbal të ekonomisës, shefës e finansës që quhet me gazetarit tonë, cila Malkoj e shau, por... Gazetarin tonë? Po, absolutisht. Ne, që në cika. A, mos e sitë Malkoj të qenë? Nuk është kjo detaj. Nuk është kjo detaj. Sitë Malkoj të qenë dhe finantës. Më pas, pati në fakt një SMS ndjese, po nuk duat të ndalim në të pje. Ideje, po ja them dhe jetë gjithë stafit të shtëpisë e foshnjës, që nuk ishtë ju pjesë e emisionit denoncimit tonë. Ishte mungese e dorës e shtetit. Dhe më tepër se gjithë e ndj ta kundështonit, po të kënejo nuk mundë sepse kemi pamje. Qa të bofë një asë të bofë e ndia. Dhe aj shumë e kundështuan që kanë ushime dhe gjithë qka këtu është në regu, pra nuk mund kënë asgjë, sa që një donator që vajti, pra nuan ushimet e ti, sepse dhe gjithë. Mos e kanë bërë këtë proçkë, këto foshnjët, e kanë hudhë këtë statusin Facebook, me siguri. E kanë futë në shërë me institucionit. Me siguri ato do kënë gjenë, gjithë si. Se që të bofë një asta po përëndia, sot. Gjithë si, unë ka që ishe pjesa e parë, dhe më thënë që duat që arojë vetëm këto që dollën, ndi që pak dhurimin e një zotëri e një gentlemani, cili ka një fabrik me produkte dhe në produkte për fëmijet, ushqime e veqe, cili vajti dhe i dorëzoj. Ja, ky ishte emisioni jonë, sensibilizonim shtetin për dhe individet privat që të kontribuojnë të ka ta foshet të hajnë dhe të pinë si foshet normale. Ndi që këto pamja. Për pampersa, kam e vojtë se kam si pampersa për fëmijet. Po këto përdojnë pampersa, e qërë dolojnë? Qëtoj pampersa. Po tjetër që ka me bëjnë dojnë qësë? Po veshje, mushime, lodra, kalamajt. Ma shumë fëmijet. Qëku shka mundësi, që medikamente që përdojnë për fëmijet, antibiotik ose... Në rrëthë parë, do doja të sqaroja që pas i pashë emisionin, unë nuk jam në djeni cilës faqe jeni referuar në Facebook që ka bërë njoftim për pampersa, që referon nevoja tona të themi. Punojnësit e intervistuar si pas jush njëra prej punojnëseve që është tonë, është punojnëse, por në fakt ka qënë një print birsus, është zonja e parë që është intervistuar. Është një nga ato, në pjesë atjetër janë punojnës besoja. Ajo nuk është autorizuar të sqaroj nevojat e institucionit. Në lidhje me nevojat që shtëpia e foshnjës ka, sidomos këtë vit, dhe më thëmë fondi alokuar ka qënë mos e imi aftushëm dhe përbalon gjitha nevojat për miritin e fëmive që përfshin ushimet, veshmbathjen, pelenat që janë përmëndur dhe nga ju dhe gjithë produktet e tjera bazë. Ne duham pampersa dhe ushime. Kur të visë bjesë tjera, hem vjetë të tarë, do të thoni se qatë do a nevojitet. Këtë gjë besoj se nuk e... Nuk e tham ne, mirë po e tham punojësit tuaj. Si mund të thone që kjo është e pa basë? Atëre, zonja që ka ardhur dhe është paraqitur si një qytetare që ka kërkuar të dhuroj diçka për shtëpinë e foshnjës, ka kërkuar të di nevojat e institucionit. Normalisht, të gjithë donatorët që paraqiten, ne mundojmë të orientojmë drejt produkteve që shkojnë direkt në shërbim të fëmijës, si që janë pelenat ose produktet të tjera, dhe kjo ka që në arsyeja pse punojësit janë shprehur në këtë mënyrë. Kjo nuk do të thotë që bugjeti i shtetit nuk përballon nevojat dhe konsumin vjetor të këtyre produkteve. Mualebi, 2 shekate. Mualebi,
Nga këto ushqimet që janë për fëmijë, më lebi nga ato që janë të gatshme në paketime. Në këtë rast, ato që çfarë u than nga punonjësit tuaj, ishin në munges? Ai dy nga punonjësit që janë shprehur në ato material kanë qenë punonjësit të sapo ardhur në institucion dhe normalisht mund mos kenë qenë të informuara për nevojat e institucionit. Së dyti, zonja nëse do kishte pritur mund të kishte takuar dhe besoj që më mirë se unë nuk mund t'i dinte njëri tjetër kush janë nevojat bazë institucionit. Por unë them që nuk ka pat nevoja emergjente për këto produkte. Po këta s'po një publike këta? Si unë bulojnë këta më qëtë që përpër? Êshtë një fond të këtë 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 k Pash emisionin qatëthu të këtë televizioni Agon Channel dhe pash shtëpine fëmis të cilët kishin nevoj për ca ushqime, gjërat të tila, kam vendosur t'i dhuroj ca ushqime që ne i tregtojmë për specialet të cilat janë nga Spanja, që quen Nutriben, si që shini edhe vetë janë ato, dhe do bëjmë një paketim, t'i dhurojmë dhe këtyre fëmive, të cilat me të vërtete kanë shumë nevojshme për rritjen e tyre dhe për ushqyrjen e tyre. Dhe mendoj me këtë sensibilizim që unë kam, të sensibilizohen dhe biznesmenet të tjerë dhe t'ju ndihmojmë atyre se kanë shumë nevoj për këtë, për ushqyrjen. Bukur, unë dua një duar rëgjitë dhe një falemdirin të zekon ishtë të ma për Badush Kajtazi me firme ti Nutriben, i cili mundësoj të më thënë dhurimin e kjure ushqime për këta fëmi për ta foshën e vogla nga 0 deri 1 vjeç, të cilët s'kishin nevojë. Ë? S'kishin nevojë. Sipas atyre që nuk kishin nevojë. S'është vërtet çka kanë thënë ato punonjësit? S'është vërtet çka kanë thënë ato? Jan punonjësit treja nuk i din gjërat, s'kishin fare nevojë. Po fare për fare, fare. Fëmijët i kanë të tëra. Mungojnë vërtet pampersat këto gjëra. Antibiotike, veshje, mungon edhe kjo mualebia, po këto nuk janë elemente nëse. Të mos ndalemi tek ajo. Do të kthehemi vetëm nëse mbrëmë mi dëruar. Ikina, si thotë? Unë them të rrim edhe një 4 orë. Ëh, të rrim? Të rrim. Po më mëri sa ora? Ço bëjmë në shtëpi? Ço bëjmë? Ora 9:02 minuta. Ikim. Vajza, trini vajzat. Ë goca. Jeni për një ikje? Ëh, si thoni? Jeni, ha, mirë. Po për një kërcim fillim, hajde. Hajde. Flonca. E një sekond, natën e mirë dhe përshëndetje. Trit, ëh. Do ta thush edhe? Jo, jo, thuaj. Pafshi në ëndër gjellëra pasanikësh. Jo, jo, thuaj, më djova, djova. Pafshi gjumi rahat? Jo, thuaj, trini. Ju zoti inshallah. Triti. Hajde. Flonca. E një sekond. Shihemi nesër mbrëmje, se sigurisht këtu do jemi. Flonca. Ti theje natën e mirë. Thash pra, ju rujt zoti. Po, hajde, jepi. Fleshi rahat. Po. Flonza! Prit, prit. Çoge. Ha! Prit, ti shof edhe një. Fëshim edhe një, oke. Oke. Flonza! Hajde!